çfarë bami është o zot. Përshëndetje, si jeni? Si kaluat? Mirë. Kam marrë të shikoj për ta vesh jetën. Spektakolo, më thuaj, ku gjëndesh, ku ndodhesh? Te Daka Brand. Mor po ku je me veshje, qfar doje, serioze, te sportive, pak serioze, pak sportive, as pak serioze, pak sportive. Qështë e vërteta, unë jam po bita kemin e parë sot me i gocë dhe nuk e di se ku jam. Edhe dhe dukesha qik trendi, qik cool. Të kuptoj, të ndimor asimi ty mos u shqetëso. Më thuaj dashur, si quesh? Muqi. Muqi, Ulith. Ti Muqi, duhet të vishesh me Gucci. Po, që li e ka emri me markën tani? Unë thjesht duhet që kur të takoj, të ngellet e habitur, gojapur. Nuk lihet gojapur duke u veshur, Muqi, po duke u zhveshur, kupton? Po nejse se esh mua pe tjetrej. Vazhdojmë këti të të bëj njeri, të të vesh ofshatar. Ja, geniale, urdo, bukuri, po. Vishi këto. A ty e ke, ja po vide u të t'jap një dorë. Të lutem. Okej, në regull, shke. Qysh duket? Jo, mom, përqen, po duket vide që kështu si gango. Ua, po pse mor qari jeti që si e gango? Je lango? Takimi parë tani, s'mu të vede... Po mirë mo, takimi parë, po në takim të parë duhet të tregoj mashkulli o Muqi që është potent, që është e gërsirë, që është gango. Qarë jeni bërë këshu ju me shkujt e sotë delikatë. Qas di të ngët mortja, pritë e di unë, pritë. Marsupja, vëre. Është lëkurqe 100% originale, thoi asaj qupës. Vëj qak makun, po mori të pështyshtytue. Ty do me thënë jo mua, se mua s'ka ku mi gjenë. Po, mua më pëlqenë shumë, po puna është do i pëlqenë asaj, po jo? Po, varim o qilot dhe po si pëlqenë asaj. Rëndësi ka të pëlqenë ty, mor djallë. Pritë të djallë, diçka tjetër. Opa, aksesorin më të rëndësishëm, kapelon. A, qëfar mashkulli o zot, unë për vete do të të shtipja. Kurdo? Do t'i blia e kapelen, marsupin, robet. Po, janë mira. Më pëlqen. Të pëlqen? Më pëlqen, po do t'i marrë. Më bëhet qefi shumë. Prit tani se të parfumos qik që kur të veshte ajo. Të marri bëndi. Okej, pagesa ku bëhet? Pagesën të e vajza këtu. Okej. Prit se jam unë e vajza.